Mirëmëngjes, duhet të themi mirëmëngjes. Kishim planifikuar që të kishim Alda e Makrista Shehin në studio, që ishte shtatzan dhe kishte një gjë për të na treguar. Por çam mësuam do? Mësuam që e njëjta situatë, meqense Alda është në momentet e fundit të shtatzanisë, është në pritje të ëmbël. Si duket rezultoi që me emocionet e emisionit për të ardhur këtu, pësoj ato krizat e lindjes, se ju kërkoj ndjes për termat, se nuk i di ta më ashtu si duhet, do shta për të shtë. Do kesh do t'i mësosh. Gjithi ideja është që ka shkuar për të lindur dhe ju urojmë një lindje sa më të mbarë, sa më të lehtë, fëmijë të shëndetshëm dhe kështu me radhë, domethënë. Gjithë halli i Aldës për emisionin tonë ishte i thjesht, apo jo? Ditë e djeshme erdhi një telefonat ku Alda shprehu shqetësimin e saj. Dhe tha, duke qenë se unë jam në muajin e 9 të shtatzanisë dhe gjatë gjithë kësaj periudhe jam ndjekur nga një mjek i një klinike private, u përballa me faktin që në spitalin shtetëror unë nuk mund të kem do të në asistimin e lindjes mjekun që më ka ndjekur dhe që i di të gjitha gjërat se çfarë kanë thënë me mua. Pasi e morëm shqetësimin atë dhe ajo do ishte vetë këtu sot për ta dhënë të gjithë shqetësimin e saj, unë kontaktova me gjinekologën dhe me rastin konkret me doktorin Shodetën, që ne ta kemi në lidhje direkte. Për të informuar dhe për të thënë që është i vërtet ky rregull, ky ligj si funksionon, duke qenë se shumë nënatëria mund të përballen me një fakt të tillë. Pra, ideja është një mjek të ndjek gjatë gjithë periudhës së shtatzanisë, por në lindje ti do dorëzohesh pranë mjekut të roje. Okej, domethënë mjeku roje është profesionist, por gjithsesi nënat ndjehen më të sigurta të shkojnë në lindje me mjeku roje dhe me mjekun që i ndjek, domethënë kjo është ideja. Për të ditur se si funksionon, domethënë për gjitha edhe për rastin e Aldës, nëse jemi në kohë për rastin e Aldës, edhe për rastet e tjera. Mirëmëngjes zonja Odeta, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Për rastin e Aldës jemi në kohë. Atëherë dua t'ju falenderoj që më dha një institucion më të cilës është një shqetësimi shumë grave që ndiqen në institucione ose në klinika private, të cilat duan patjetër që të kenë mjekun e tyre në prezent gjatë ecurisë dhe përfundimit final të lindjes. Në institucionin tonë, pra në maternitetin për Tërsha Geraldin, kam 15 vjet që nuk lejohet që të vi mjek nga shtëpia për të ndjekur lindjen. Pra, pacientja do të lindë me ekipin e rojes, i cili përbohet nga 3 mjek shumë të mirë, komplementar me njëri tjetrin, ose tërë gjinekolog. Pra, sa do i mirë që tjetë mjeku që ka ndjekur pacientin për 9 muaj, dhe sa do empati dhe lidhje personale të ke krijuar, ju siguroj se të 3 mjekët e rojes janë mos në gjendje për të zëvendësuar profesionalizimin e tij. Zonja Odeta, ne nuk e vëmë në dyshim profesionalizmin e mjekëve të rojes, aq më tepër që ka 15 vjet kjo gjë, dhe derisa nuk raportohet, ose të paktën nuk mbaj mend të raportohet qoftë edhe një rast i vetëm, që mjeku i rojes nuk e ka kryer punën siç duhet, kjo është jashtë diskutimit. Pra, nuk është se po vëmë në akuzë mjekët e rojes, të cilët duke sikur janë duke i thënë dhe mjek roje, duke sikur janë ca që i kemi lënë mbas dore turnit të tretë. Në fakt ata janë mjekët më të mirë të spitalit, që cilëve u qëllon të bëjnë edhe një herë në javë, dy herë në javë që kanë rojen atje. Ideja është kjo, domethënë, rregulli është ky që keni vendosur ju dhe ka një arsye, domethënë. Por në fakt ka disa arsye. Po të doni ja u shpjegoj shkurtisht. Jo, unë duhet t'ju thoja diçka tjetër. Një nën e cila kalon 9 muaj të shtatzanis, jo gjithmonë e kalon fjoll, në momentin e litjes ka momente emocionale krejt veçanta. Një grua shtatzan, për njësi, ka momente emocionale krejt veçanta. Tani, pse mos ta ndihmojmë ne, që këto momentet e veçanta, ajo t'i kaloj në mënyrë sa më të letë. Dhe një mënyrë është të pritëm me marim dhe mjekun tim. Unë ajo nuk thot që ta heqim mjekun e rojës, po të marim dhe mjekun tim. Atëherë, po ja u shpjegoj shkurtimisht. Okej. E para ka arsye etike, institucionale dhe profesionale për të cilat ky rregull është parë i zbatueshëm dhe shumë i mirë si për nënën, pavarësisht se ato nuk e kuptojnë, ashtu edhe për mjekun. Arsyeja më e parë është që është në favor të nënës, është se është parë gjatë kohëve që lejohej që të vinte mjeku nga shtëpia. Se gratë që lindin, pacientët që lindin me mjekun e tyre që vinte nga shtëpia, kishin një përqindje më të lartë të lindjeve operative, me operacion ose me proces, sepse pacientët që liheshin në kujdesin e mjekëve të rojes. Kjo për disa arsye.
Një mjek që vjen nga shtëpia mund të qenë një ditë përpara në shërbim 24 orë të rrohes. Mund të jetë një ditë më brapa, mund të këtarve dy ditë më përpara nga shtëpia. Dhe është natyrshme njerëzore që ai instinktivisht do të kërkojë dhe kjo është e provuar që të përshpejtojë lindjen. Lindja përshpejtohet në kurrizë të nënës dhe të fëmijës, pavarësisht se ato nuk e kuptojnë. Pra duke parë se përqindja e pacientëve të asistuara nga mjeku i ardhur nga shtëpia përfundonin operacion, ishte më e lartë se pacientët që liheshin të vinin me ekipin e rrohës, të cilët e marrin me shumë tërësi, me shumë gjetje, pasi lindja është një proces që kërkon shumë durim. Atëherë u pa në dobi të nënës dhe të bebit që është më mirë që këto pacientë, pavarësisht atyre që mendojnë dhe pavarësisht lindjes empatike që kanë lidhur me mjekun e tyre, të lindin me mjekun e rrohës. Ka dhe një çështje shumë të rëndësishme etike. Imagjinoni një situatë të tillë. Në pranim paraqiten njëkohësisht dy pacientë. Pacienta në fjalë që ka pasur komoditetin ekonomik për të ndjekur në një klinikë private dhe ka mjekun e saj nga mbrapa, dhe një pacient e ndjekur në që jeton në periferitë e Tiranës, pasi mundësi ekonomike për të ardhur të bërë qofsh mjeku në institucionin tonë. Pra e pa ndjekur, e ndjekur thjesht nga mamia e fshatit, mendoni sa e trembur është kjo paciente dhe sa e prekur ose për të përdorur një fjalë pak më të madhe, e diskriminuar mund të dihet ajo, ku shikon që dikush shikohet nga mjeku i radhës që thirret me radhë dhe dikush vjen me mjekun e vet nga shtëpia. Pra kjo është një lloj diskriminimi në bazë ekonomike që është i papranueshëm për institucionin shëndetësor. Gjithsesi unë mendoj doktorisha që në faqet e ndërpres. Doktorisha, gjithsesi unë mendoj që më tepër se sa kjo pjesë do doja që është shqetësimi i një nëne shtatzan në pritje të fëmijës së saj, është mbarvajtja e gjithë procesit të lindjes që ajo bën. Ajo nuk pjesën se si ka zgjedhur një mjek për ta ndjekur apo jo, e ka bërë të gjithën si pjesë për të kujdesur për shtatzanin, për foshin dhe për veten e saj. Absolutisht. Por momenti që përballet me një situatë të tillë, si e quani ju vetë? E keni fjalën për gruan që kërkon të vi patjetër mjeku i saj nga shtëpia. Po. Ja u shpjegova, është në të mirë të saj që ai mjek mos të vi nga shtëpia. Okej. Për arsye se te okej, ju e keni ai do të doj ta përshpejtoj lindjen. Dhe asnjëherë përshpejtimi i lindjes nuk është në të mirë të nënës dhe aq më pak të bebit. Ju e keni marrë këtë vendim edhe keni arsyetuar dhe normalisht në një bisedë televizive ne nuk pretendojmë ta rrezojmë. Po gjëja që mua më bën përshtypje është se brenda këtij vendimi ju keni marrë dhe një vendim politik për të barazuar njerëzit, për të barazuar shtresat sociale. Unë besoj shumë në kapitalizëm dhe nuk besoj në barazinë sociale. Kjo është bindja ime personale. Por padyshim një zonë që nuk ka mundësi të paguaj, ka atje mjek të rojës. Dhe mjekët e rojës janë njësoj si për atë që ka mundësi të paguaj, si për atë që s'ka mundësi. Po ju keni marrë vendim që kjo që ka mundësi të paguaj, të jetë si ajo që nuk ka mundësi të paguaj. Pra, në një farë mënyre keni hequr shtrezimin klasor. Kjo është ideologjike që ju shpreha. Dhe ju kërkojnë ndjes nëse nuk ju pëlqenë, sepse nuk është se... Jo, nuk ka lidhje nëse më pëlqen mua apo jo. No, ne jemi institucion shtetëror që paguhemi nga buxheti i shtetit. Në asnjë nga nenet ose përvajtimi ligjor institucionet nuk shprehet që pacientët duhet të trajtohen me kategori të veçantë. Pra, një pacient që ka një komoditet ekonomik duhet të ketë një kategori të caktuar trajtimi, që do të ketë, që do të thotë, mjekun e vet me pas vetes, një mjedis më të veçantë, pacientët që nuk ka. Pra jemi institucion shtetëror, paguemi nga buxheti i shtetit. Kështu që nuk mund ta, në institucione private jam e sigurt që kjo nuk do, edhe prandaj jo, në institucionet private, edhe ato spitalet, të shtetarëve nga buxheti i shtetit, është e pamundur që ne të bëjmë kategorizimin e pacientëve. Në institucionet private padyshim bëhet kjo që të kërkojnë zonja, do më thënë që vjen edhe mjeku që e ndjek edhe mjeku roje i spitalit privat. Kjo është qipe që në sigur se kemi pyetur dje dhe e kemi marrë vesh. Problemi është që në shtetë kjo nuk realizohet. Do më thënë, ne na u duk e realizushme, prandaj edhe e hapëm si biset. Kuptohet, falenderojmë shumë që pranon të hysh në një debat të tjilë. Në partë është debat shumë i gjëra dhe lëvëm për shumë gjëra për të diskutuar. Pa tjetër. Me gjithë të, mua jo, gjë e që më trëmë është gjithmonë, kur flasim për shtetë, jemi barës. Barazia në shtetë, për mua është e frikshme. Por nuk e kam fjallin për spitalin, e kam fjallin për jetën, për gjithësi. Por në qofë se shef që në burimin e jetës, pastaj,
Nëse. Nuk ka lidhje me këtë lloj barazie sociale që po diskutoni ju me barazinë e trajtimit të pacientëve. Pacientët do të trajtohen njësoj, me të njëjtat kushte, me të njëjtat mjek në dispozicion në momentin që vjen për problematikën, për kastë që ka. Nuk mund të fillojmë të bëjmë darje sociale në varësi të asnjë lloj kushti, backgroundi social apo backgroundi ekonomik të pacientëve në institucion shtetëror. Është njësoj se 2000 bërë, e keni bërë këtë kur e keni menduar si rregull. Fita vëjnë bankën e parë dhe një tjetër në bankën e fundit. Ata njësoj të mësojnë, e një të mësu se do jetë për të dy, po aji bankës parë do ndihet më i privilegjuar se të sa aji që rrinë bankën e fundit. Dhe këtë në mundohemi të arbitojmë të pacientët, pacientët tona duhet të ndihet të tëra njësë. Ideja e barazis është qetësuese që në moment në vendos një regullin, për shqetësuese për mu, nuk është shqetësuese për komunitet, mos u shqetësoni për të. Unë jam njëri që besoj në shtresat e shoqëris, dhe sa erë këto barazohen, dhe po i përjetojmë të ditë, dhe më këthejmë diktaturë, dhe më po, kjo s'ka lidhje me rastin, dhe më kjo është çështje ideologike, dhe më kërkojnë ndjesë nuk vazhdojnë. Kjo është në forë shtetëror, nuk ka lidhje me ekonominë të rregullt. Do të trajtojmë këtë pacientin. Këto pastaj edhe ta flasim. Në fakt, sa të informuara janë nënat? Ju thatë pak më herët, në mos gaboj, se ka rreth 15 vite që procedonin në tillë forme, që kush është mjeku roje, ai e ka përgjegjësinë, domethënë, për dhe nuk lejohet që të marrin telefon për mjekun që ka ndjekur. Urdhëro? Është një ekip me 3000 kroje, mjekët e rojës, është një ekip me 3000 kroje. Sa të informuara janë nënat, dhe ndikon kjo gjatë periudhës së shtazanisë, se ato janë me merakun që gjithë kohës, se në momentin që do lindin nuk do jetë mjeku që i ka ndjekur? Në fakt, unë habitem që akoma është në qëtësim, sepse po të kuet se të tërën vajzë gratë së dëna që dishen ose me mjekët të institucione, ju të bëdhe qartë të fillim që mjeku nuk ka mundësi të vi, regullat institucionet gjatë procesit të lindjes, në qofë se qëllon rojë nuk diskutohet që do meret me atë, ose qëllon paradita. Por, e ditë të gjitha në gratë që hynë në këtë institucion, që në momenti që pëllon ekografinë e parë dhe kërkojnë një mjek për të ndjekur shtazani, u bëhet e qartë dhe e mjek, do nështë nuk do këtë mundësin, por që se nuk qëllon në momentin e lindjes në punë, të ndjek gjatë lindjes. Që që më duket, e vëlluar si shqetim se se kam 15 vjetë që praktikohet në këtë institucion, nuk është e hershme, nuk është tani e voshme, më falni. Mirë, zonja Deda, të falenderojmë shumë për shpjegimet, për ndërhyrjen, për... Nuk falenderojmë juve. Dhe jurojmë ditë mbarë, sepse... Gjithashtu, kalofshi mirë. Tungë e dashur.